Ivana Stradner, specialiste në fushën e sigurisë dhe informacionit, gjithashtu dhe vëzhguese e zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, nëpërmjet një postimi në platformën X, ka paralajmëruar se presidenti serb Aleksandar Vučić po përgatitet për hakmarrje, duke komentuar fjalimin e tij në organizatën e kombeve të bashkuara. Stradner vlerëson se presidenti serb po shkon pas hapave të Vladimir Putinit. Ajo thot se Vučić po përgatit hakmarrjen e tij për vitet 90. Ashtu siç Putin akuzoi Perëndimin për rënjen e Bashkimit Sovjetik dhe kaloi jetën e tij duke u përgatitur për hakmarrjen e vitit 2022, presidenti serb po përgatit hakmarrjen e tij për vitet 90. Ai po pret vetëm momentin e duhur gjeopolitik, ka thënë analistja.